Përshëndetje të gjithëve. Thonë se gëzimi më i madh fshihet te gjërat e thjeshta, te ajri i pastër i natyrës, te lulet që çelin në shtëpi dhe ngrohtësia e një mbrëmje familjare. Nga hapësira e natyrës te çastet tona më të vogla në shtëpi, e deri te ky ambient super fantastik ku po mbyllim natën. Kjo është rutina jone fundjavës. Përgatisim një kafe ose çaj që na shoqëron këtë udhtim të vogël, tashmë prej 3 vetash. A jeni gati të fillojmë vlogun? Si de pronto el mundo se pone en pausa, recuerda que mi amor no tiene prisa y no importa si hay una tormenta, te juro que yo seré. Mirë se me erdhët në një vlog të ri. Shko ku për bëjmë hapjen, bëjmë hapjen në natyrë. Kam bërë ecjen, si që thash kam filluar ecjen, edhe tani një ditë po, një ditë jo bëjmë ecjen, jo çdo ditë, sepse nuk kam mundësi ku ta lej janë çdo ditë. Si gjithmonë i kam parkuar tek lodrat, ju do qeshni, po i kam parkuar vërtet tek lodrat, 2 orë jam rehat. Po më thoshte Violi, hajde dhe ti. I thash unë dua të shkëputem pak nga kalamajat, se aty mund të ketë mbi 20 fëmijë, normal është pjesa tjetër pastaj lokalit që janë prindri që mund të pinë një kafe etj, po pra fëmijët të vinë aty te tavolina, ikin, dalin njerëz, të shkosh ti marrësh, domethënë është njësoj sikur të luajnë prapë te shtëpia, më duket. Prapë është ambienti i mbyllur, sado që ne mund të rrim jashtë se te balkoni, duhet të rrim afër vendit të lodrave, sepse enja nuk është aq e madhe sa ta lësh të pavarur 100% edhe që të luaj. Kështu që tash të lutem shumë, kjo është ora e mamit edhe nuk diskutohet. Kështu unë tani do bëj pak ecje, do të çlodhem, do ri pak në natyrë dhe do shkoj të bëj atë gjëra tek që më janë mbaruar tek një dyqan këtu poshtë, tu afër shtëpisë. Edhe pastaj do shkoj të shijoj një kafe, që mbase e marr dhe këtu jashtë, te balkoni im të shtëpia, nuk ka si kafja të shtëpia. Mua më shijon shumë kafja të shtëpia. Një ditë do të flasim edhe për këtë, për kafen edhe ku na shijon të pim kafen ose çajin. Unë personalisht e shijoj shumë qëndrimin në shtëpi. Tek një vend aty, unë i them tek angolo, te mio angolo, te këndi im, ose te kotuk, ose te balkoni, nuk ka rëndësi, po që e vogël, domethënë futesa në përqoshet në shtëpi edhe luaja ose rria aty me veten time. E shijoj shumë qëndrimin edhe me veten, kështu që këtë do bëjmë tani, kështu ta mbyllim ditën sot. Ju uroj që t'ja keni kaluar sa më bukur sot, që po dyrojmë është dite premte, po sot e filluam vlogun të premte. Ska që do jetë vlogu i fundjavës, besoj, dhe e publikojmë nga e hëna. Ju uroj vazhdim të mbarë, të këndshëm. Sa më pëlqen kjo pjesa këtu, gjithmonë kur kaloj, ndaloj dhe e shikoj. Më pëlqen shumë kjo pjesa këtu. Madje, poshtë urës, këtu xhirojnë dhe videoklipe shumë të bukura. Nushesh. Tani mund të xhirojnë dhe për ditëlindje, nuk është të thënë vetëm nushesh, por do më pëlqente, e kam shprehur si ide që kur Enja të bëj 5 vjeç, ose kur ne të kemi 5 vjetorin e martesës, nuk e di tani, nuk bëhen plane asnjëherë, sepse nuk më dalin kur bëj plane, po kam dëshirë, domethënë që të bëj thjesht një videoklip këtu. Sa babë ka qenë. Që të tregoj diçka interesante. Këtu hidhen tapat plastike. Edhe pastaj vini marrin. Enja e shikon si zemër dhe thot dua të futem brenda. Këtu në Itali, këtu në Greqi habiten që unë marr cappuccino me akullore. Tani kur shkova te dyqani që e njoha të gocën, është shqiptare, më tha, "Ke marr kafe me akullore?" Po i thash, "Unë provoj affogato italico." Edhe nuk do zhgënjesh, është shumë e mirë. Po ju pëlqen cappuccino me akullore. Jam më shkruani një herë, me vanilje ka marr sot. Ju përshëndes nga dita tjetër, ne po shkojmë në fshat te halla e Enjas. Kush vjen në Greqi dhe nuk provon suplaki, nuk ka kuptim. Po shkoj të takoj Enjan me babin, unë bëra ecjen, tani po shkoj, do t'ju marrë me vete se nuk isha çfarë bëja, bëra ecjen sot, ditë e diel, janë të gjithë dyqanet mbyllur, nuk isha ku shkoja, kafja vetëm nuk më pieshe, thash Lorida bashkoju dhe ti familjes,
këtu pi një kafe me burin, në lër takim tek lodrat. Që do bëjmë? Kush është mama, më kupton. Këtë pjesën këtu më duke se nuk e u kam treguar. Sa bab që bën, shku sa burge Lolja. Shumë nice. Nuk e di si quhet. Këtu në Greqi me që zero fjala, i duan shumë lule. Domethënë nuk diskutohet që një familje mos ketë lule. Me vërtet i duan shumë, edhe në për balkone, kanë shumë vazo me lule. Kjo këtu, tani shko sa e bukur është kjo, shikoni këtu, që është e rruga. E kam parë dhe në të balkone që e vendosin, por nuk e di si quhet. Besoj se është vetëm për jashtë, janë vetëm për në balkone dhe jashtë. Shifni pak vazo punime me dorë. Sa bukur që i bëjnë. Është mbyllur, si do hyja, po është mbyllur sot. Pastaj e bukur e këtij qyteti është se është kalon lumi, si që kam thënë, dhe kudo që shkon në një copës, shikon një copës, kudo që shkon në për qytet, shikon një copës të lumit. Ka një rjedh, deri në fund. Tani po jafrojmë vendit të lodrave. Cups are warm, the sky is gray. Rain explains what words can't say. Streetlights. Këtu është ambienti që i sjellin fëmijët dhe i japin një tost dhe një amiq. E një amiq të nuk e pi dhe ka bërë koleksion në shtëpia. I pi mami me kafe në mëngjes. Kështu. Edhe babi erdhi. I munda. Autogol. Shikoni tani. Se nuk i mjaftonin gjithë lodrat andi, donte edhe këtej. Luajtëm të lodrat. Tani do shkojmë të shtëpia. E një po atostën. Blem dhe këtë. Si qesën kështu që ka ato lojrat for girls, lojra sekrete. Shojmë çfarë na ka rënë, morëm dhe amitën që Enja nuk e pi asnjë të lodrat. Ja, disa dalin, disa futen, po sot në fakt nuk kishte njerëz fare. Sepse ka qenë shumë vap. Edhe nuk kanë dalë, ose dalin tani që ne do futemi, ose kanë qenë në plazh. Kështu. Ne kemi ojtin, kështu ku kemi. Ne tani drejtet e shtëpia, do rrim pas te balkoni, ta ndrojmë Enja se është bërë qull. Edhe kështu. Ju urojmë një mbrëmje të këndshme pranë familjes edhe faleminderit që na ndoqët dhe sot. Kjo këtu jemi të lagja jonë. Pacim fshihemi. Thuj pacim. Edhe Enja i përshëndet. Jeta nuk matet me ditët që kalojmë, por me kujtimet që krijojmë bashk. Ju përqafojmë të tre. Natën e mirë.